Prej disa ditësh kanë nisur punimet për fazën e dytë të asfaltimit të rrugës së njohur si rruga e Varrezave, një aks i cili është i rëndësishëm për qytetin e Vlorës, jo vetëm se sepse shkon mespërmes Varrezat e qytetit, por edhe lidh Vlorën me një sër fshatrash përreth, sikurse janë Babic, Aliko, Krisili, Llakatunde e të tjerë. Për qytetarët e këtyre zonave ky është një investim shumë i rëndësishëm, pasi lehtëson ndjeshëm rrugëtimin e tyre. Ata shprehen për televizionin Real se prej vitesh kanë shpresuar për rikonstruksionin e këtij aksi. Dërsa më në fund, kjo investim po kryet. Duhet komunitetit që zbën se kjo rrugë është dhe për rrugën e Varrezave dhe për gjithë komunitetin që jeton këtej, në këtë zonë. Gjendja ka qenë shumë e keqe dhe është vazhdon komplet kjo rrugë, është e keqe. I nevojit e për nevojitur, edhe duhet të kishë përfunduar sa më shpejt, shkur është njësur. Njëri nuk në ka pjetur, po të pak të këtu për zonë e Varrezave, se këtu vindë po thoj se gjithë. Të gjithë qyteti edhe zonat e fshatrat. Po me ruam, i prishëm makinat, s'kemi që të themi. Nuk ka fjallë, s'ka fjallë për ta përshkruar. Po tani nuk e di, deri aty do betë. Që se betë dërthe ura, asin leci nuk në bjene. Fare, do të betë e gjithë. Ja mu 26 vjetë, s'mbajnë njërë mund tjetë që në kjo rrugë e sakt. As njëherë, kur. Fondi është akorduar nga anë e Këshillit të Qarkut të Vlorës i planifikuar në buxhetin e këtij viti, ndërsa investimet e radhës nga ky institucion në qytetin e Vlorës janë parashikuar për emergjencat civile dhe erozionin.